Edhe unë do ta them e deklare sa pik do karikoj, nuk të ham bes. Unë do karikoj 200.000 pik. Kaq do karikoj. Nuk të ham bes, më jep okay, do i karikoj, hajde los. Nuk karikoj jo, asnjë pikë më Ja para kush është po Do hyj me letra të hapura. Do them kam. Është 1000 follow që do të është live. 10 fans. Tash ka bën 1000 veta follow. Do hyj, jo them hap Po do letra. live, pastaj ndash e mbani, ndash hiqni puna juaj besoj. Kena me lut 3 lojë. 3 lojë. Bo sa po Do të fut 100.000 live. të lojë parë, 100.000 të lojë dytë. Po i fitova, i fitova. Si fitova, Allah ta kesh ti. Kaq e kam takatin për të lozur me ty, që të lë një javë mos të është TikTok. Më shumë jo, nuk paguajmë shumë, 2000 dollar boll ja. Mirë tani po dhe po unë po deshta me dal një javë bëm unë me banditin. Tani më jep okay, do t'i jap recharge. Kaq, më shumë nuk paguaj, asnjë dollar, 2000 dollar i paguaj. Hugo, mirë zemër. Vështirë është o profe, vështirë të rish 15 ditë pa TikTok. Po i do rri, pse unë do rri. S'dihet aty si merr se kjo janë lojë shkërdhate e rëp të shtëpisë. Po ja, ma po se për herë 3 na 300.000 pikë çdo lojë i bie. Po i fitoj, i fitoj. Është lojë shkërdhate. Hajde 50 veta çuna, 50 veta. Rri dy javë pa në TikTok ti, ha? Po, 15 ditë zumet pa më me të mujt. 15 ditë. Ora, I do rri një javë. a di se do ta bëjmë? Ha. Problemi janë Po sot pa fix ti Loreta provoj një herë se mund të bëj edhe me 950 apo më fut. Ha. atë mujta. Mirë thot. Ore vlla, qa më Po jo, mujtë provoj, është provoj. sot e vlla. Unë jam unë sot e ty të kom shumë në gjumë, të dyve. Ore, tani mos u Provoj. tërhiq. A hapet ajo. Ta e fitove, e fitove, unë mbaroj lojën e mbyll live-in e syju sot me. Nesër hyj unë në këtë njëjtën orë. Atë ça e fitove, e fitove ti. Okej, se e bëjmë nesër. Valla, dhe e bëjmë tash ti apo jo? Edhe me 600 po. Nesër për Në herë dhe këtë, s'bën ore, se. dëgjoj sekond. Po, Mua po më të vazhdon thash e 600 më bëjmë fut live. nesër, po unë me qef dhe me bëjmë tani, me këtë mendje. Për këtë me Po, varet çfarë vendi. A do me bësh tash? Po, ore, që tani? E bëjmë Ka kështu. shumë njerëz që kanë hap me Ha. 600. Ti nuk hi jo, Po? unë nuk hi sonte. Jo, jo. Jo, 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 ore, jo. Unë nuk hyj dy javë, ti nuk hyn një javë. Këtë ta pranoj, s'ka problem. Unë s'hyj dy javë. Ti nuk hyn një javë. Këtë ta pranoj. Tani. A keni Pa, a keni, ore që po bëni shumë kështu ju. A keni në lojë me mua ju valla, ju të tre unë vetëm? E ke. E, dhe kush fiton, kush fiton? Ju të tre unë, o vlla, ju të tre unë vetëm, kush fiton, o vlla, deri nga live për një muaj s'futet më. O bando, E di si janë puna? a di si është puna? Burrash, tani, më thuaj ke 4 minuta e 44 sekonda. E bënë me revolut. Po, A do më tani, jap sa leka që unë arë. më thuaj, po, jo, unë do i gjuaj vetes, nuk të them do më gjuajnë këta. Këta do shikojnë, Nuk bën, hajde do çuna, gjuajnë. 40 veta, bëni follow 4 40 veta. minuta e 30 sekonda. 44 veta, e 44 veta, hajde se e kapi. 44 veta e bëni çisa Loretës follow, Nuk të, çuna goca, as çuna nuk goca, të çuna njëjtë, goca, çuna goca, çuna goca, çuna 2080 goca. dollar po karikoj. Hajde, pranoje, ja bando ku jemi, ja sheshi, ja Po mejdani, ti jeni 4 veta. do bando, ja ku e ke bando. Ik po ja gjumit, mos ja jashtë sot alek. Hajde bando, go! Ik mos ja jashtë alek, ik po ja gjumit. Go bando! Bale mund bën edhe. Po, po, Jo, po. mos jam as dua adresën. Nuk o vej, për një javë. Nuk dua adresën o vllai. Pasha kokën e familjes së çuna se e kisha shu në gjumë për javë, e kisha shu, po s'kom si kom në shtash çdo kartë kështu për vete. E po duhet lexoj kështu ajo o bando. I javë ishte shtëpia kjo. O bando, duhet lexoj kështu ajo bandit. Me shu dy javë mos me Luk bando, luk. Duhet lexoj bandit. Pse se merita me shu dy Urgem, po ti javë? do shumë, ti do 1000 veta follow të keqen vllai. Duhet lexoj bandit karta. Po nuk Po lexoj. nuk dua adresë, o bandit. Keli, o çuna, nuk dua unë adresë o vllai. Go bando. S'dua go. adresë o vlla. Bando, nuk duhen na këto. Monzo dore, çfarë është kjo? Nuk duhen monzo, o vlla. Duhet të lexoj kështu. Luk këtu? Po no, sa bën? no, ti? hey. Si kalon? Hajde na pak, çka ke boti? Tere, hajde bëjmë. Albania. Hajde bëjmë burrash, hajde. E bojmë, e bojmë, e, a, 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 jep, a jep tre këngësh. E bojmë me publik. Ja, me I publik. boni 40 veta sa lojë të çuna. Hajde bëj me publik ne. Një sekond. Me thënë drejtën, kam lozur sot me Nebiun, më kanë gjuajtur goxha lek. Edhe janë shkreftat që më ndjekin, që më suportojnë. Kam lozur me Nebiun çfarë? Hajde luj me hajde luj me publik. Kam lujt me Nebiun çfarë? Hajde bëj me publik shrash direkt live, me ka i mund me një live. Jo me publik tani më rref. Hmm? Me publik më rref. Po duka gjins. Me publik më rref. Okej, okej. A i a e bëj me ka dy muaj mes me një live shtash. Kariko veten çada. Po, hajde. Me dy muaj. Burrash do t'i shtoj edhe një zero tjetër edhe në pjesë semës. Dy muaj nuk e live. Dy muaj 20.000 dollar do gjuaj. Burrash, ja. Burrash. Burrash 20.000 dollar kam gjuajtur. Dy muaj mos të shoh në live. Po do të harrojnë fansat më në mbrapa. Burrash, po nuk i gjuaj bandit, po kështu surat. Burra se 10.000 dollar do ikin, se 10.000 kthehen. 10.000 do flak. Po dy muaj të vejnë ku të vejnë. Do vinë ata tu do mbejnë like. Hajde bando. Jo, bandit, me 20.000 euro tref diloj. Ja po preset në thatë kjo çuna. Jo, tref, tref, me 20.000 euro tref diloj. Burrash, hajde, po nuk i pagova. Thatë, në mu. O bandit, një sekondë, jo, prit sekondë. Okej, dini nga live i dy tjerë. Da bësh për një muj? Për dy muaj. Po tref, se me 20.000 euro tref. Ti zhujnë 20.000 euro. I gjunë për zotin. i Okej, ti zhujnë. O bando, një sekondë. gjunë. Okej, jepi, okej. Muaj Okej, më zhujnë 20.000 euro. Ti kemi zhujnë 20.000 euro. Hajde, Po pra, po. po, nuk do hysh dy muaj. E këti, o babale, Fabio, largon nga live. Po vllai, për dy muaj u bie karriera. Su njeh më njeri. S'ka problem. E kena me ka dy muaj mos me një live. Dy muaj, tek loj apo dy lojsh? Dy lojsh. Dy lojsh, hajde. Ikni e çuna. Prit ta karikoj, ta shohim Ja, me ta ikni e karikoj. çuna, ikni, s'ka problem, ikni ju. Le ta karikoj. Jo, ore ta bëni golin, jo ore sikim ne ta bëni golin e ju. Jo, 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 do e... Po ikni e po familjes më ta buj lojën. S'po më rap shpi për dy Po muaj. jo, ore prit të shohim me sik Dilni. Ore prit të Dilni shohim. nga live. Po Po, vlla, po, prit hynë të shohim. Një minutë o vlla, një minutë. Prit të shohim me si do ta marrim mallin, ku do vini o vlla? Mos i shini më. vlla. Bando, po po hyre live. Mos e kemi 5 minuta kohë një kur ta karikoj bandi, ai profi. Bando, po po hyre live. Nuk hi live ja shi motrën, mujem. I futi 20.000 euro ti, dy muaj si live. Ja shi motrën. Po pse mos i fus, o bando? Futi pra. Dy muaj e bën, në pjetë motrës. Karikoj e Pra, se profi ta mos u shohim. bën lojën. Vetëm nërë më bën. Se Se mos, se mos nuk bën lojën. O bish, hajde blujnë më shoh. Vazhdo. Tek lojë ta Mos bëjmë nuk bën lojën. Hap lojën, ti hapi lojën o bish. Mirë, unika o shok. Ana. Ciao. Ta, o babale, prit ta shohim atë karikohet, se pa le i merr 20.000 euro. Jo, jo, për të marrë mera. Qofse ashtu do bëj lojën, pa për të marrë mera, jo te. Po pra, si ta karikosh ti dalim. ne. E, karkon në Japonia të pasën të marrësh Pun pasën 7000 euro, mos më bash 10. Nga ti karikoj? Në Japoni janë dhjenë nga është. Ja, s'po na jena borë gjithë një me një janë. Jo, s'ka një me një, ka dhënë Një me pak. një është olla. S'ka, nuk kam pak nga një me një? Ja. Në çfarë veni ka qenë ai që karikoheshin para profesor? Qan, ka qenë me rubla dikur në Rusi që i merrshim me rubla gjithë për gjithë. Kanë qenë 600, 6, 6.000 euro, 1 milion pik dikur, herët, fillimet, fare, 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 në 2020 e nishin duket. Ajo ka qenë fiks pra. Po ka qenë me rubla. Ajo ka qenë Hajde, 6000 bando, euro, let's go. 6000 euro 1 milion pikë, ajo qenë rregull se 5000 vin mbrapsht. Po pra, jo, në atë kohë kemi pas morë vetëm 70, eh, 30 për 30 përqindshin, o baban. Ç'ne? Kështu ka qenë fillimisht TikTok. Ore, A, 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 a ka dash qenë me u kariku me me lënë TikTokun full? U karikoshe për shembull 1 milion pik, ti merrshe 3000 euro, 1 milion pik. Se i ka pas morë 70% i ka Po, pas qa thu se me e marrë vesh sami, se si dy muaj live shtash, li zhujnë ja 5 milion gifte, ja shiro. Me që na kujtohet ta shpëndajmë live-in. Ja shiro. Me e marrë vesh se si unë dy muaj live, ja shkërdhe rob, da i di. E jo se gjuhë sami, po ja shiro mund dhe më. ja mos e nuk gjuan tek unë ai. Nuk gjuan se ka ka probleme me mua, nuk gjuan unë. Jo mram nuk gjujti për zotin i thash Osam, thash bëna ner mram kur ishim me banditin, nuk më gjujti. Jo, nuk, po nuk gjuan. Po edhe, o vlla, po jo ore se s'gjuan tek ne, o vlla, edhe këtu ka qenë dje për shembull, ku po luajnë banditi me lojën, për zot s'ka gjuajtur asnjë pikë. Jo, jo, nuk gjujti për Po zotin. profesor, le si ka luj ma profesor. Jo, për këtë betohem gjë një sekond, me thënë të drejtën. Hajde bandit, se e filloj prap sekondat në e para. O profesor, di çfarë natën e mirë profesor. Seriozisht. Për zotin, po natën e mirë, mbyllë live. Fika live. Po qa e kishe këtë presion? Ike, se s'du me luj ma me ty, të mota, si e kam i mërzit edhe njerëzit, ik fike live. Por e presion e kishe? Ik se i kam mashtra, por i ka rrinë live, por fike live, në burri. Por e presion e kishe? Po ti hajde komento të ke përgjigje. Jo, jo, a e kishe presion apo jo? Masha kokën e familjes nuk e kom pres, presion, po se mos mërzitin 7000, për kokë familjes, unë veç me t'i harxhu 20000 euro, ty unë e luj. Si? Veç me t'i harxhu 20000 euro luj. Është i harxhon o bando, veç 10 i harxhon. 10 Ani, ma 10000 i harxhoj. Veç 10 i harxhon. Iko profesor. Ore, hajde bëjmë dojë. Jo, jo, s'du me dy muaj. Hajde. Hajde, bandë. Jo, jo, nuk du me lujtë, vëtë, kom muj fike live në bish. Ore, unë live-in e kam unë për sot, ore. Po thjesht po them, hajde. O dag, të thash edhe herë, a do me luj me publik lozim? Po vlla, unë po të them, gjoj sekondë. Bro, ma e guzarën kjo bando, po qa, Dale, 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 o bando, prit. Jo kjo, prit, prit. Kush ishte? Prit. Jo kjo. Me këte, o bando. Po ik mos u bo se si sa me këna trego karta, o burr. Ore, me këte do të rraf. A shef? Jo, sër, nesër lozim. Po mirë vëllai. Tani me këtë mendje, vlla, nesër nuk los. Po shok. Okej, Unë do hyj pa të bëjmë kështu. Unë nuk do Ore, hyj do rraf një me- muaj, ti nuk do hysh një muaj. Ore. O profesor. Në. Po ju rrafë me këtë ju rrafuni. Ajo të rreth. Ore si ka dalë, na i trego çik si ka dalë. Valla, ka mundësi me më live. Aman, ore. Na i trego çik si ka dalë. O profesor, O vlla, ta bëjmë lojën. nuk du me lujtë, valla, ka mundësi me fik live-in. O vlla, ke edhe 3 minuta 20 sekonda dhe pastaj o më jep përgjigjen, o unë do dal. Mendo, Nuk nga ta më shtash përgjigjen. e tre, jo. e, edhe 3 minuta 20 sekonda ke. O vlla, 17 nuk sekonda. duhet. King fare. Sepse fike ata, fike ata dhe dil. O vlla, mendo. O nuk du mu menua. Kam mu 20 euro. Ore vlla, ta bëjmë Bëjmë kështu. emra, ti. O bandit, gjë një sekond. Unë nuk do hyj 2 muaj, ti mos hy një muaj. O vlla, kës... Qa ke o vlla, nuk du o vlla. Nuk du. do. Pse e s'do? O, paska. Du, du me E, me, me, du me fitu dënimin si ta kom fitu, du me të çu në gjumë. A- Ate, ore ashtu dal unë ik e mbyllur. Thjesht, Sa më unë? nëse mirë, do ta bëjmë nesër në darkë. Në publik thash, nëse ki burë shash e hapi me publik, ja shira. Me, po- me publik tani publik nuk kam unë. Mo- Natën e mirë pra. Unë e dëgjoj sekond. Unë e po dëgjoj ta njëri tani se nuk të them unë dot me publik e ti them atij shokut unë shkruaj gjuaj ti se ti dërgoj unë. Nuk e bëj dot atë. O vlla, nuk di një ka E kupton? Me publik, dëgjoj sekond, o bando. Me publik është kur gjuajm publiku që si themi njeri, a se ti ja punë vëlla. Por kokë familjes edhe unë asnjë njerëz s'e kom pas ku A kupton? Po, unë se bëj dot ashtu në atë lloj forme, Po, nuk vlla, kam se si- pjesë. Që të them Po do t'i i ko them. vlla, se s'doja me me bo muhabet më. Ore, ke edhe 2 minuta kohë, vëlla. Po ik s'du me bo muhabet vlla, fik live-in o ta. Ore, ke edhe 2 minuta, mendo më s'dihet. Du mu mendu fare. Ti 15 ditë, unë 2 muaj. Se se më lera ata vlla. Po vlla, ti 15 ditë, unë 2 muaj. 32 një do. Po velqa natën. Hajde bando, hajde se ishin rritur kriptot sot, se ranë par dje dhe dje, po sot ishin rritur prap. Po pra kishte shku, kishte shku prap 100 bitcoini. Po profesor, na dërgoni kripto vëlla. Po s'ka më profesor, kam- kam- 22.4 të fundit. ka. Profesorin, o profesor, Fabio, më dërgoni kripto, sot. Ore vlla, dënimi ta mbaj unë. Po së si e... Dërgoni kripto vëlla, Fabio. Kam i gjysë orë, Don kripto. Po bando, ti 15 ditë, unë 3 muaj. Ai më shumë se unë, bu. Ore profesor, kem shumë kyti? O vlla, atë me luj qashtë ti vlla. Ndërgoni të Unë i dy, bro. di, unë i di, o vlla, o vlla, a, a tu ka Sa njëri sa tjetri. O shok, unë i Ish di, mendje unë. se Po, Vajtë vlla, sa mos keni dërguar atë me luj. kripto ju. Hajde një herë. Po. unë i di ti tre ditë, ti dy javë më, e hapim. Ja, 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 ashtu, ja. Ik pra natën e mirë vlla. Jo, jo, ti 15 ditë, unë 3 muaj. Jo vlla, natën e mirë, s'do me marr. Ore, a e bëjmë kështu e bandit vej ku të vej. Ti një muaj, unë po humba sy me fare në TikTok. All in. Të vej ku të vej. Edhe e di që them u baloj me Bando. banditin edhe nuk Kemi, kemi, kemi investues apo mos të hinë hish në live. Të vej, ku të vej, o vlla, inshallah humbas. E di që fus edhe, e, e di që humbas e 10.000 dollar në fund, edhe e them, përfundimisht Më dorë 50 lekë me i kthy zot njëri. Pse? Banditi. E kupton, është si loja e fundit e Po Big si lufta. E di që i kin kripto pill Është si motës loja e atë. fundit. O vlla, nuk du me lyt më me ty, o vlla. Do ike, po krisi lufta tretë botërore ikë. Ha? Kripto do ikë për leshtë, për si ti lufta. Nuk du me lyt, o vlla, ik fle gjumë. Ore, gjumë do fle unë, ore. Unë shyqyr zotit, jo, edhe një minutë e 30 sekonda dhe do iki, për këtë betohem. Pa u mbyllur kjo nuk iki. Kur të mbyllet kjo do iki e do them bandën në rregull natën. Okej, nuk e- dënimi nuk e mbajtë të i vje. Jo, jo, dënimin e mbaj unë. Jo, dënimin ta mbaj, edhe as bëhet fjalë fare ajo. Dënimin as që diskutohet. Po pret orë profesor edhe gjë një orë burr. Jo, jo, dënimin do iki direkt, ja, 1 minutë e 8 sekonda. Po, jo, confirm reject edhe ika. As që bëhet fjalë. Kriptot janë të sigurta nuk humbin. Që s'humbin kriptot, po plasi lufta mbaron punë kriptot thosh shoku. Po, ore, po plasi lufta ikën ato. Po ato plasi lufta o foli i goditi Amerika asaj, di çfarë bën ato apo jo? Sa veta ke live, profesor? Po bra. 552 veta. Ai minutë s'kemi pas më. 3100 like e bo Bruno. Tani, bandit, sekondat e fundit, Po Niko. tek Ore, po, lojës e po, dy po, lojsh. Ti mos të hysh 15 ditë, unë mos të hyj një vit. Oferta e fundit, e pranon? Un, un, un dy ditë, ti dy muaj. E pranon, Jo dy ditë, jo, dy ditë janë pak. Të paktën 10 ditë. si të dush. Okej, në rregull, nuk do, nuk do e vlla, nuk pranon. Gjithsesi, dëgjoj një sekond, mos mendo bandit se do të ndahem. ore. Sa, sa ditë më the, sa ditë më the? 15 ditë. 10 ditë, the, pse e rrem, pse e shto? 10 ditë janë pak. O Unë ban, javë ty dy muaj. tha? Unë javë ty dy muaj. Një javë? Jo, një javë, ti po një javë dy muaj, një javë me një muaj. Ha? Një javë me një muaj bëj apo bën e bën. Një javë me një muaj, dy dy javë, rri unë 3-4 muaj sa duash ti. Se për dy javë, bando mas dy javësh ti. Falimenton bando. Ore. Okej, Del bando aty, del bando aty futet një çfarë njëri dhe mori famë prap. E? Del Edhe bando thonë aty futet njëri një herë dhe prap. Edhe thonë gjithë ku ka humbur bando. A do me lut, a do me lut dy ditë për dy javë. Po ja, dy ditë për dy javë, jo nuk e luaj. Po nuk e Okej, thonë, gjoj një sekond. Dy ditë, dy ditë për dy javë, edhe me 2000 dollar ta marr lojën, a kupton? Po nuk ja vlen. Ik se s- Nuk ja vlen. Nga një muaj. Çaj çaj janë dy ditë. Dil. Nuk janë gjë. Dy ditë nuk janë gjë. Ke hu po vlla, ka mundësi me ik. Po tjetër që po, ore. Ik bro, vlla na le të rrim. Ore pa tjetër e vlla, ika. Natën profesor, natën. Natën e mirë çuna, Bando nuk e pranoi sfidën e madhe, pranoi vetëm sfidën e vogël, kështu që Bando ika, do hyj me adresën tjetër çuna, hajde më ndiqni tek adresa tjetër. Pse lejohet me adresë tjetër? Po po Jo, me jo. adresën tjetër, po. Ja, më nuk e fare. O profesor natën, o profesor, se i ka Pse rrish. me adre, as me adresën tjetër nuk lejohet? e? Ika se e bëra legjend për kohë time, Ika. Natën Bando shihemi nesër në darka. Tani nesër çfarë ty unë? Normalisht duhet të hish mas 24 orëve 3 e 8 minuta. Mbas 24 orësh. Po kështu i bi, mo me fikën. Më Fabio më ti me ke me mua apo me banditin? e? E kam, kurse herë kur luj me ti, e unë bën me banditin tani duhet me ja maj pak krah. 12 orë është dënimi e vlla. Ika unë tani. Natën, o profesor. Profesor, po tani ti po ikën o vlla. Çap. Ta bëjmë me na i loj para se t'iki. Jo, jo. Me publik po, me publik po. Po me, ore, publikun e kanë fort tani unë se erdhën gjithë tare, po. Nejse. Okej, me- me- do, do, do me fut me publik. Një ditë. Me publik. Mm. Me çfarë do e bëjmë me publik? Me, me publik e bojmë, e bojmë qësit muj kemi gjytë dy luana. Dy luana. Ta pyes një shoka e zgjuar. Jo, re, po bëne me, me, me mbyllje live për shembull 24 orë, profi i ka 24 orë gjatë, me mor 24 orë qera i bin 4 ditë mos me i Jo, e, live. o çuna, jo, tesha kas për ata që gjuajnë banditi, shumë Nuk respekt. do, go, go, vlla, go, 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 banda, go, jo, si, nuk ka shet me lënë, vlla, thot ble tikun, vlla, do me, do me të çu, vlla, me, këta si ma mua në lorën, thoni këne gjumë. S'kom çfarë të bëj. Po vlla, do iki, edhe për respekt atyre që kanë gjuajtur te ty, po çuna se bëj shaka me banditin, shumë respekt për ju që gjuani te banditi, e suportoni, keni të drejtën tuaj edhe ti thoni ik, se te proja i thoj të dali, kështu që o bando, ika natën o Fabio, natën o babale, natën, Rri burr në pak, rri në pak. ika, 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 jo se i gjuajnë lek, o vlla, i gjuajnë lek, jo, ika, Bëj ika natën, natën, natën bando. No. Natën e mirë çuna dhe goca, shumë respekt për gjithë ju, shumë faleminderit që na ndiqni, na respektoni, na suportoni me aq mundësi sa keni. Është më se normale që po të kishit numra shumë të lartë e banka. Po vlla, Si ka, po, A po po, them natën e mirë gjithëve vlla. Po them natën e mirë njerëzve vlla, po thon gjithë natën, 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 natën. Bler tu them natën e mirë, o shok. Jo, në dhe më fatë se sa që të të falë, po se tha llafin akoma. Jo, ore vlla, jo. Për Jo. kokë, po, po, për kokë familjes unë e kom majt llafin, kur keni mujt kom Jo, dalë. jo, jo, ika, ore, ika, ika natën, ika. Natën, natën. Ika dhe do vi do të komentoj bando. Jo, qa thoni jo, po jo, shok jo. Nuk, e, nuk bet fjalë. Shiko e qon prapë, vlla. Ore babale, ore. Le, vlla, mos dil fara, bishop. Më- Jo, jo, jo. Ika, o bale mos Jo, e nis. ja, për mua se ke majt dënim. Ika o çuna natën gjithëve, natën gjithëve. Natën se ata e kanë kështu e bën tip loje, tip eh, skenari kështu e kanë qyfyre. Ata që tani e çon Fabio. Jo, vlla, jo, jo. Ika, ika. Jo, jo, natën, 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 natën gjithë, natën, ika. Shiko, natën çuna.